njeri me personalitet mund të formuloj dhe të kryoj ide, por vetëm një njeri me karakter të fort mund të arri dhe t'i realizoj ato. Shpesh, por edhe më shpesh të rrit, vinë në pikpyetje të asaj se çfarë është karakteri, personaliteti, temperamenti, aftësit, a janë ato të lindura apo të zhvilluara me vetë ato? Sa i jepet rëndësi edukimit mbi zhvillimin e personalitetit në institucionet edukative arsimore në Maqedoni, cilët janë faktorët që ndikojnë në krijimin e personalitetit të një të riu në Maqedoni, dhe sa të rrit, shoqëria, institucionet e veçmas ato edukativo arsimore janë të vetëdijshëm për rolin e psikologut në zhvillimin e studentëve të rive në trajtimin dhe metodat e zhvillimit të një personaliteti të shëndosh për një jetë më të mirë. Për këtë çështje do të flasim me dy psikolog në orë trinore. Na ndiqni.